Quel youtuber a cui li gave era birser të gjip kës TV. Unë jam e cë jam qëtu me Bebin, me Lisin, me Gentin, edhe me Albinin që shëko, kjo jam në Albina që shëpat. Albin edhe me një tjetër, Leon. Leona i Matildes filmi. Pse e ki marti qatë motor? Që po të kam ushty? E, Leon, ti, që mu kitek më vë mu? O, më shtyni. Më shtyni se Edoni e ka blek gëtë, o, ne. Tash... Ka me qitri të... Tash qako... Kuku! Po ata aron... O! Më shtyni veç. Që shjom, thuj, e! O, ku shë që kjo bre? O, aj, Technicolor. Technicolor. A, shumë po... Qa shu theva e... Uga bova, uga bova... Para me ndoj... Profi jom për qita edhe gjoshtin vende... Kuku... Qa do me thonë vdekje... Shumë po shtyni, a? Shtyni mytë të një burë... Ma, ku shku për pak një rokë... Ikë vati... A jeni ton një vend që aty, a? Këshu e mërë pitë parit në pestin dolla... Unë jëmë gjashtin burë, që kjo vdekje burë. Që kjo vdekje, e doni me blekë gëtë anë. E doni me blekë gëtë anë edhe në dytin me konë. Hade po shkoju në qëtona. Basë ju në shku tona tona. Që ku më kalu sa fort. E, kësh ma e kesh i pari? I sot jes, ani që ako dertë edhe unë e kesh i pari dola i gjasht. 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 Po shtyjen shumë. O, më shqy, vej. Ti po t'i gëllun në shumë t'ullan, vej. Ej, pret, ka dole njëre. A ka mësi mund dali u tonë, ku jeni që ty? A, ba, ja. Mus më leni që to... Ile. Mus më leni që to... Porin në vend, ej. Porin. Shtyj. I pari kesh pasha syt, vish... Mërdzun, ej. Eh? Hile gjana ku kanë këta burë. Paramendo Genti, paramendo 500 vend me kryuni. Më bo, kjo nuk o drejt bre burë, kjo nuk o drejt. Kjo nuk është drejt. Kjo është shtrëmt. Kjo është vdekje burë. Sa, pëse shtyj, këto veç shtyj. Kjo vdekje burë. Gjashti, i pari kesh i gjashti. Kër vdekje. Ni gabim i vogel më kushtoj 500 vend. Kom ju qa që të më shtyni. Edoni po do me na qaj. A jeni gati, imram t'ju mune. Mune... Jeni dekun e, dekun jeni. Vesh pak. Kuku, kështë që... Dekun jeni, o bac. O t'list. List? Atë, tashin që ju ra kujt. Të nga djetë. Mos shty kjoj Albanias, mos shkat mu më rëllak. Mos shtyni vesh, shumë po shtyjen. I Gent, o kuku. Bravo, bravo, kush është? O, mos... Në video e nga... Vesh më su bëni nervoz, ej! Qëre, baby, së i trend, ej! Kuku, pa me dhëtë më shty. Ishala nuk kërsas sash. Po, mëso me shty me qëllim s'kifitu kur. O, rojnë ishtu në këthes! Kuku! Rujni këthesat! Ka njerë sfiren, tu e prej kanalogin. Qërë mërë që kjo djali vogër qëfar të gromit mi bën? Rava po... Shkoj! Ajde, edhe ti me shku. Qëka po dan tiris? Ska shansa mi unë zonë. Po normal. Teleportovaj. O, kuku! Kuku! E, mërë djallë! E, mërë djallë! Juveq... Salapa e në qëtu? Që... Unë bila. Që është tash vull rajt me motora? Para me ndojë. Qërë më që është po gjunë kjo noj? E, tash s'kom qëka bi u bojë ule juve! Jarora të bi! Kuku, më kjo shkejnë. Kjo, ja, opet nuj e. Një 5 kilo i kom pisot. A, ofër i kom, ofër. Lap 2. O, kshik, kshik. Pse se ke marrë motorin e njejt? Qysh motorin e njejt? O, s'ti za qëfarë, po. Kjo e për mas.
Ik. A ka marr gjente do me ta të rrota apo po? Që ta shton doni me mëzona? Sot me 5 e ka marr. Ik. Shta shi të zonë i u dhe krejtve. Që ta shi treti. Kush ke qaj pari? Treta, më qaj pari. Po dhe e di? E di? Ato na e dim? Qta shenez? Ate be. Ate për mi kry. Kukur që nësa jam i t'lo dhe ime lajna. Shik shik e. Që t'kili zemër? Po. Me qatë triken që që në rotën. Po. Dajmë deli pari, parraj me bo që ta. Po s'ka dërë tash këtu mas miri mu goni dyti ose i treti. Shumë keni ika. Hate dhe ti se ti fillestari e bac. Mos mbet hotri. Kuj mbet hotri. Mos shuje momo. Momo mo ti shtyve. Kuj të shkaj. Shkaj edhe që kë. Kuj sa shumë nga i. Kuj që kë mu ka kap që tu shumë ofro kamrina. Mo gjen! Mo e? Ku, qa kom pështu e? A pështu e? Po! Zajni më zhenë një gjop. Fit parit. Fitoj ma loj. Jo, jo, alo. Dull me si vendin e para. Lësho split screen bre! Lësho ta fuqa! Wow, mere jere vazhdoj me gare në tret. Continue. Mere pezhon. Me madhëresie. Ferrari jo po pezho. A të njësë animo, preke një redi morë burë, mos. Gara e fundit. Për sëdë. Qaj leo. Ni, ni, qëri mërë njerëzit, qëri mërë njerëzit. A e dini ku shku me kry pari qëtu? O, kështu ja bebo s'ke. Bebi. Bebi ko me kryu. Shtyni në fillim. Që në fillim njësja li mu shty. Mo. Që e beba, beba ku. Shkoj e dhe një. Rahmet shpirti i pasht. O, pse e kilshu që to vijat barda me lshu mor bur. Jo, e mirë është. Nuk ko mirë bur. E të mërë graj e kjeri që ti mirë. Së është mirë, mirë. O, gent. Fin mo. O, ju tonë mu bo bashkë, s'muni me mërzu, ej! Heci, dhe një, heci! A, dhe shirëve! Ku kam... Ku hina kështu? A, ha, ha! Ej! Në rosh! Tonë kini që jeni mundu me mështuj, tonë kini me ra, ha? Ku! Alden! Salam! Salam pa e në qëtu e! Po, që e? Që lis po, që o, me lisin s'ka po, që e! Lisi asë njeri edhe në luft kur pajtojnë a i të vret! Normal. A e dini atë punë? S'ka besim në lisin. A një genti. Edhe kjo e do një veç level 5 është. Ku, që a ka na preqë është tu? Ku? O, ju e keni veç adin që o fillimi adin. Po? Kalzoj të na. Kur të na? Kur del gëta gjoshja? Po. Ani. Ku qa kështu bondeshe me dikone i? Kjo mirë si i kanë qitë qito stazat shumë gjona qështu që? A e ka dit dikush? Që o ka bot, a jo? I shtati jam. Ani de, fillimi është kjo. E që më standin. Ne jem 6 vetë, kjo është... Shtarë du të më shilë shtoti. Kjo është shumë mirë. Ku? Mu së ngut një. Gent? O, qëfar gjom, për qëta shë e. Ja që... Kuuu, baca, mundet mërë me këcuki këtu. Halali kohë që tina që i kanë dreqë. Halali kohë që tina që i kanë dreqë që të ma pa. Gent, në ngut. Ku, lis. Prezideros, lis. Po që ka përre dja, sëmë brejt që janë një sekonda. Veç më zgabo që tash. Veç më zgabo që tash. Qashtu, bravo. Bravo, thash. Ugabova, ugabova. Qo, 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 q
Kush që ka bënë, ka fluturon e Doni. Ma unë gulla bre! Jo. E bravo. Ne. A ki qefti? Po shtyhen bua. A cë ngu... A dhe gem më shty, a dhe bashk. A dhe bashk, qëre, qëre, qëre. Koaliciona. He, më djallë, djallë. Bashke, për fajetina jam i mrall, ti. Veç më së më thuj. O, ma. Lap 2, ej. Bravo, bravo. Lap 2, ej, qa ka bot këtu? Kallove edhe kledin. Edhe kledi shkoj. Ta është ndo, stronzo. Stronzo. Këtu du të më konë shumë... Stabil mos me bo një gabim, se me bo një gabim heca une. O, kuku. Pa, ullë. Vjetë që ka bo në më kështot? Që e të bo të ikë? Ikë mëre? Mos u shty një. Kushoj, a bon me ditë kush është i dyti? Kuku, dalë mëre. Unë jam i dyti. A te, gjithë i dyti mërë burë, a që ko pa krejë vendin e mëram durë? Po me si breshë. Gjethi dyti, zëtnia. Ha, që u bo? A, mure, bac. A, unë gullë, a? Allo, edhe mirë, bilo. E, bravo, bravo, sa shta kem unë nasi gurë, shtu vendin e pare. Ha, unë gullë, a? Bilem, në 5, në 6 në vend me dalë, musha. Lufto, lufto për 6 në vend ti. Dikon e kom ofër. Dikon e kom ofër. A da da i treti, treti shme. Kushe i treti? Une, une jëmi treti. Po ja, asjet ti si beshone. Qëtu veç qëtu gabimi mos me bo. Veç qëtu gabimi mos bojme edhe krejto mirë. Mos bo me si gabime, se ki bo gabime në gara. Gora, tleta ku bo... Bo gabime... Rëshet... Mirë bosht... Shuj o lis! Prekë i unë... Po të e prekë i unë jom... A du të me prekë, a du të me mojt? Me mojt, me mojt... O, du të prej bope! O, pop... Së stena është me rajt... Ani, ju me ndoni se unë e rajt, a? A e të e këshirë në video, na... A e bon like ti? A e ki bon e re share video që e kun ti nato, a e kun? A e ki bon e njo? E, a përshë? Ku me përparuna? Se ashtu? Blak e ki. Ku me përparuna? Edhe që kjo është video e fundi që e ti nëto. Edhe gara e fundit për ty kleda. Shko për një një blok kledit. Unë i stalë këto anë shpejt bëne. Edhe shlyë Battlefieldin. Shushuj se e zona kledi. Osh. Pas të këve kledi. Se edhe Xboxin ka për detare ashtë. Bebi të këve treti. Bebi është i treti, a? Më zbaj gare. Jo ma kledi. Me i dorë, qëre? Qëre me i dorë? Me i dorë finish. Shok, po mërmendje si u ka pëlqy që kjo video, mos rëmë më bo share, like, comment edhe shqiem video nashme, i shola kem gjithë faqë qështu, pri pestit, dytit, parin vend, shqiem.